Me siguri i keni provuar specat me hudra të skuqura, por jo në këtë mënyrë, sepse në këtë video do të tregoj se si është mënyra më e mirë sipas mendimit tim ti përgatisësh. Jam përsëri speca të skuqur me hudra, por ndryshe. Më lejoni t'ja u tregoj se si përgatiten. Përshëndetje miqtë të kanalit Kuku Clock, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali. Fillimisht për të nisur me njëherë përgatitjen e kësaj recete, ju duhen 4 speca të tillë. Pësë janë, mashallah. Si që kemi, i pastrojmë, i lëmë të thajnë mirë e mirë, që të jenë perfekt të pasër, dhe do nxefim një tigan për vëlim që t'i skuqim. Nxefe një tiganin pa vaj, asin loj vaj, dhe shtoni komplet pa qëruar specat. Të digjen. Përvelohen. Dhe dilem që të skuqen shumë mirë nga gjitha anët. Pas i kemi skuqur dhe shifenish si janë skuqur tamam nga të gjitha anët janë përselluar. Me kujdes, sepse janë akoma të nxehta, i heqim komplet lëkurën, sepse nuk na duhet kjo lëkura, nuk është shumë e mirë për t'u tretur. Avash avash, mos u nxitoni, i heqni komplet lëkurën e këtyre specave të skuqura. Pasi i kemi hequr lëkurën, i presim në pjesën e bishtit. I japim një të prerë kështu, në mënyrë gjatësore. Dhe i hapim që t'i heqim farat e brëndshme. Heqini komplet farat. Të njëjtën gjë do bëjmë me të gjitha specat e tjera. Si që kemi, të gjitha pjesët e specave, i presim në copa të mëdha. Mjafton kështu. Komplet specat i edhim brenda në një nga këto mbajtset. Do shtojmë pashtu 4 thelpinj hudra. Në fund, shtojmë gati një lugë e gjysë gjelle me uthull. Pashtu dhe një filxhan kafe me vaj ulliri. Edhe shumë pak një maj lugë me krip. Me anë të blenderit të dorës tani, do fillojmë ti grim shumë mirë bashkë. Pasi është përzier dhe grirë shumë mirë, mjafton të ashtojmë tani në një tas, në një mbajtse. E përzier mirë. E mbështjellim me letër plastike, edhe do ta lëmë të ftohet në frigorifer. Pasi është ftohur, mjafton të shtroni copën e bukës, apo ta përdorni për të gjitha ato që keni nevojë ju, sepse ka një gamë shumë të gjerë përdorimesh në kuzhinë, dhe mjafton ta shijoni. Kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju, dashurmiq, shumë faleminderit që ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe, shtypni butonin subscribe që lexon poshtë videos. Është totalisht falas për ju, jeni pjesë e këtij kanali. Bëni like nëse ju ka pëlqyer. Komentoni që ofse dojnë të ndani diçka me mua, share me gjithë miqtë tuaj që t'i jep një mundësin që të kenë dhe ata këtë recetë, dhe shihemi përsëri në video të radhës, miru pafshim.